Kush ka thënë që disa rrëzime në jetën tonë na bëjnë keq? Ku kemi ne që do ramje për tokë përballë situatave të vështira të jetës na dëm tokën? A dinë se ka disa ramje të cilat na bëjnë mirë e me të vërtet na bëjnë me zonë mend, na bëjnë me peshu jetën, me vlerësu jetën, mos me gabu ma, e ndër tjera bëjnë shkollë, dijet, t'japi një dritë ndryshe. Një këtë dritë ka taku Sauli që më vonë do të bëhet shembulli. Një kjo dritë e Krishtit e ka rrëzu për pretendimeve marrëveve të veta, i ka hap horizontin, e ka bën me po ndryshe. Mos i ke frikë gërzimet e jetës, lëni që të mësojnë mu liru prej gjithologjive, prej tona gjanave që të bën me menu keq jetën, botën, edhe që të krijojnë një zot ideologjik, jo atë vërtetin, nërsa Krishti u ngjiti të vesh me të vërtetin, e të vesh me të vërtetin të jep sy të drejt për me e pa jetën mirë, këndshëm e me e dashë derin pikën e fundit.